ardhme jam sus të fëmijëve tanë. Programi Partisë Demokratike për Arsimin parashikon mbështetje financiare për të gjithë sistemin në Shqipëri, duke filluar nga klasa e parë deri tek universitetet. Së pari, lideri i opozitës Lulzim Basha ka premtuar se të rrisë pagat e mësuesve, pedagogëve deri në nivelin 1300 euro. Ne do të rrisim me 60% pagat e mësuesve dhe as edhe një mësues nuk do të marrë më pak se 700 euro në muaj rrog. Ndërsa për nxënësit, masa e parë që do të marrë Partia Demokratike është garantimi librave falas për të gjithë arsimin para universitar. Angazhohem që nëpërmjet programit Shqipëria fiton arsimin, ne do të ofrojmë program pashkollor dhe ushqim për orët shtesë, e cila do t'ju vinë ndihmë fëmijëve për përforcimin e dijeve të marra dhe do t'i mbajë ata të sigurt në shkollë dhe larg rrugëve. Basha ka premtuar të paguajë nga buxheti i shtetit për të gjithë ata që duan të mësojnë një gjuhë të huaj. Do të ofrojmë për çdo të ri dhe çdo të rritur shqiptar, deri në moshën 35 vjeç, kurse private, pa pagesë, të platformës mirënjohore amerikane Education Worldwide për 5 gjuhë tuaja: anglisht, gjermanisht, spanjisht, frëngjisht dhe italisht. Basha ka përsëritur premtimin që do të anulloj ligjin për arsimin e lartë. Unë angazhohem se do të garantoj pavarësinë e universiteteve dhe lirinë e nevojshme akademike, duke miratuar me njëherë, sapo zgjidhem kryeministër, ligjin e ri për arsimin e lartë në bashkëpunim me akademikët, specialistët më të mirë dhe vetë studentët. Nga ana tjetër, Basha ka premtuar të investojë 36 milion euro për teknologjinë e informacionit, zonat me internet që do të përdoren nga pedagogët e studentët pa pagesë. Angazhohem se do të rrisim pagat me 50%.